Në zënësit e shkollës Quality International School of Kosovo, kam vazhduar traditën për mbledhjen e fondeve për dhuratat të cilat do t'i dhurohen fëmijëve të përzgjedhur nga ta. Ky event ka 3 vjet që organizohet zyrtarisht nga kjo shkollë përgjatë festave të fundvitit dhe dhuratat do të shkojnë direkt tek fëmijët këtë javë. Drejtori flet për iniciativën dhe ndihmat për të finalizuar këtë projekt. It's a fantastic event. So Angel Gifts is, I think we're in our Jemi në vitin e 4, që kur fëmijët vendosin së bashku pothuajse 600 dhurata në kuti të vogla, të cilat janë për fëmijët që nuk kanë kushte të mira, ku kanë lodra, gjëra për shkollë, kapela dhe gjëra të tjera. Ky event është duke u rritur e që nuk do të ishte i mundur pa përkrahasit tan, grupi prindve që ndihmojnë dhe nga shoqëria e bizneset e vendit. Organizimi ka arritur që çdo vit të rrit numrin e pakove, madje edhe produktet brenda tyre janë krejt të domosdoshme për fëmijët. Atëherë të fillu për shembull herën e parë, Angel Gifts e kemi fillu para 3 viteve. Ideja ka lind si rekomandim nga unë, mandej e kanë miratu shumë, edhe stafi edhe nxënësit, dhe kemi fillu mandej vit për vit me bo të njëjtin projekt. Këtë vit, kur ka ardhë koha me fillu aranjimin e krejt këti projekti, fëmijet kanë dhonë shumë a shumë kontribut se sa na stafi. Dhe kjo na ka pëlqy shumë se kemi pa që veç këta do me thonë ko e presin me pa dërim, me marrë një projekt bamirësie si kur kjo. Deri tani janë mbledh mbi 530 dhurata. Brenda dhurateve ndoshta ja vlen me përmend edhe produktet që janë. Do me thonë produktet janë krejt treja. Ka pajisje shkollore, ka vesh mbathje, ka pajisje higjienike, ushqimore, e të tjera. Lodra, e të tjera. Dhe, do me thonë gjithsej, çdo pako përmban 11 deri në 12 produkte brenda. Këto dhurata, dy vitet më para, kemi dhuru këto dhurata tek familjet minoritetet. Specifikisht kemi qenë në kontakt me komunën e Obiliqit dhe ata na kanë rekomandu se në cilat shkolla ka numër më të madh të minoriteteve dhe aty jemi fokusu. Ndërsa këtë vit kemi vendos me i shpërndua dhurata tek zona e Gollakut, gjithsej janë nën shkolla, të fillu për shembull me shkollën e Marecit, Keqekollës, Koliqit, e të tjera. Që s'po më kujtohen për momentin. Mirë po, arsyeja pse e kemi bërë për zgjedhjen e zonës e Gollakut, ka qenë se, si që dim krejt, do me thonë, shumë populata në për këto fshatra kanë fillu me braktis advent, dhe kanë bëjt vetëm ato familje që pëthuj se s'kan pas mundësi ndoshta me u transferu në qytet. Dhe për këtë arsye, do me thonë, në nxënësat e shkollës tonë kanë dasht me e për zgjedh atë zonë. Vajzat të cilat kanë qenë edhe pjesë e këshillit studentor, por edhe pjesë kyçe realizimit të këtij eventi, tregojnë se si janë ndjerë gjatë punës disa mujore, deri tek dekorët e fundit të dhuratave. Procedura e punës nuk u konë e lotëshme për neve heqë se jemi marë si grupë. Edhe këtë grupin zonësa vjemi bu bashkë edhe i kemi bunu në këto pakët bashkë, kështë që gjatë asoj kohë kemi bu hajgare, kemi folë me zvejtë, kështu që na u ka dukë që ka shku procedura shumë shpejt. Edhe pse ka marrë pak kohë, se kemi fillu ka fundit e torit, edhe i kemi mbaru frekë, amo prap se prap, kemi kalu mirë edhe na u ka dukë si kohë e shkurt. Po, njëna prej aktivititëve ka qenë baking sale, edhe e kena pas edhe një aktivitet që ka qenë sleepover, kena flajt në shkollë. Aja aktivitet u konë diçka shumë i mirë për neve se kena qenë krejt bashkë edhe kena kalu shumë një kohë të mirë edhe
ka qenë një mënyrë shumë e mirë për mi mbledh ato pare që na u kanë nevojit neve për këto dhurata. Kjo është ndjenjë shumë e mirë për neve, mundësit që i kemi, na jemi shumë e fatë në krahasim me fëmijët e tjerë. Kështu që kur na mundem më mbledh bashkë me organizu një projekt si kjo, edhe më ndihmu fëmijëve që nuk e kanë kushtet e njëjta si neve, na bënu një shumë mirë. Për shembull, këtë projekt e kemi vazhdu që 3 vjetë, edhe çdo vjet e kemi rritë sasinë e pakëve. Kështu që është ndjen shumë e mirë kur të shef fytyrën e fëmijët kur ja jap dhuratën e na bën mundi neve me vazhdu projektin edhe me rrit më shumë pakët. Po, më besoj që vitin tjetër kena me pas edhe senet ndryshme për shkak që çdo vit kena diçka ndryshe edhe ndoshta vende ndryshme që kemi shumë ndodhur ata, po besoj që edhe shuma komorit për shkak që 3 vjetë që bëhet kjo event, ka pas të nkohën senet ndryshme dhe besoj që numri komorit shumë a shumë. Nxënësit e kësaj shkolle japin një mesazh për moshatarët dhe të gjithë njerëzit që kanë mundësi të sjellin gëzim tek fëmijët me një gjë krejt të vogël. Unë besoj që për shkak që na si shkolle kena organizu këtë event edhe kemi bërë qasë mësë për këto dhurata, mendoj që gjithë fëmijët ose prindrit ose kushdo qoftë ka bilje pak për këta fëmijë që ka nevojë, edhe besoj që si grup, si na që shina bo si shkollë grup, mundet edhe dikush tjetër, kur kanë mundësi. Me kontribuat? Po. Me...